Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Feston sot ditëlindjen, nuk do ta besoni sa vjeç bën Grida Duma. Ish-deputetja e PD-së Grida Duma sot feston 48 vjetorin e lindjes. Grida është një nga ato figura që ka një prezencë shumë të fuqishme mediatike, sidomos përmes mesazheve dhe diskutimeve në panelet mediatike. Ajo zë një peshë shumë të madhe dhe opinionet e saj godasin. Duket se mosha nuk është një pengesë për Gridën, por vetëm një numër dhe bukuria e saj sa vjen dhe bëhet më dominante. Përpos të gjithë karrierës së saj si deputete dhe moderatore në Top, duket se Gridës nuk po i humbet sensi i kundërshtimit dhe me kalimin e shumë situatave të vështira në studio. Ajo mban akoma një hije nga posti i saj në parlament dhe duket se këtë po e implikon shumë mirë edhe në emisionin e saj televiziv. Por nuk do ta besoni se sa vjeç mbush Grida Duma. Edhe pse aparenca e saj të gënjen dhe ajo duket shumë e re në moshë, mosha reale e Grida Dumës është pikërisht 48 vjeç. E po kujt ia priste mendja sepse Grida duket si 25 vjeç.